Kryeministri Edi Rama mblodhi të hënën koordinatorët elektoralë të 12 qarqeve. Burime për shqiptarja.com bëjnë me dije se në mbledhjen me dyert të mbyllura kryeministri i ka vënë ministrat e tij përpara përgjegjësisë, duke shprehur shqetësim për fushatën zgjedhore. Mësohet se Rama u ka kërkuar 12 koordinatorëve të ruajnë rezultatin e vitit 2013, ndryshe do të mbajnë përgjegjësi, teksa ka kërkuar po ashtu që rezultati të rritet. Kjo fushat zgjedhore dhe këto zgjedhje nuk do të jenë as pak të lehta. Të gjithë ju që drejtoni qarqet keni përgjegjësinë për të rritur votat. Nëse kjo do të ndodh, përgjegjësi do të mbajë gjithë secili për zonën e vet, mësohet të ketë thënë Rama. Kjo shkundje që kryeministri u ka bërë ministrave vjen teksa të gjitha partitë janë angazhuar në terren për fushatën e 18 qershorit dhe kur gara mes vetë majtës është e fortë. Në tensionin e marrëdhënieve PS-LSI, të dy partitë në qeveri duket se do të përballen fort me njëra tjetrën në kutitë e votimit për zgjedhjet e ardhshme.